أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. ثم أما بعد، يقول الله عز وجل بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. سپر ہر لو صلی اللہ سبحانہ و تعالی چکت مجلس اللہ تبانی مجلس تخیرت تبانی مجلس تدیس نی مجلس اچیلے دن فین اللہ اچیلے لجن قرآن امسین کومنتت اے قرآنت یتین میں قرآن انجالن شپیرتن اتیرے میں قرآن انجالن شپیت اتینے میں قرآن dhe mburën ditën e kiametit me këtë Kur'an. Lazni, vazhdojmë dhe marrim mësime nga Kur'ani Kerimi, ku sot kemi të shpjegojmë nga libri Allahut subhanahu wa ta'ala, ashtu sikur që e kemi paralajmëru, dhe më thonë dersin e kalum, komentimin e dy ajeteve surat al-Baqara, ku pes ajetet e para fliqin se kush janë besimtarët dhe me çfar cilësish konsiderohen besimtarët e mirë dhe si do shpëtojnë besimtarët. E tash kemi të bëjmë me dy ajete që ka të bëjnë me jo besimtarët. Allahu subhanahu wa ta'ala thot: ata të cilët kanë mohu, ata të cilët kanë bo kufër, pa marë parasysh, ajo heke atyre vëretjen, apo nuk ju i heke atyre vëretjen, i këshilove apo nuk i këshilove, ata nuk besojnë. Dhe thotë Allah subhanahu wa ta'ala, kategorin e jo besimtarve ka konsideru një kategori që nuk dojnë të ndëgjojnë hiç. Sa herë që t'ju thuhet e vërteta, ata e mbyllin veshët e tyne. Sa herë që t'ju tregohet diçka realitet, ata bëjnë polemika të ndryshme dhe i hikin të vërtetës. Këtë e ka të regu Allah subhanahu wa ta'ala. Pse? Sepse për jo besimtarët, për ata zemër ngurtat, dine se Allah gjeleshanuhu, ajetin që vijan thët, khatam Allahu ala kulubihim, Allahu i ka vullos zemrat e tyre. Të më thonë, nuk ja zgjaron zemrën Allahu jo besimtarve që ta afrojnë të feja, shkaku se ata nuk e dojnë fejnë, edhe nuk dojnë dëgjojnë. Thot, Allahu ja u ka mbil sytë e tyre, ju ka vu perde që nuk shofin. Pastaj thot, Allahu ju ka ndërprej në dëgjimin e tyre, dhe më thonë, për me ndëgju realitetin ata nuk ndëgjojnë, sepse ata e kanë zgjedh këtë rrugë. Ata e kanë zgjedh këtë rrugë. Pastaj tha, walahum adhabun adhim. Dhe ata do të kijen një dënim shumë të ashpër, të dhëmshëm. Lasni, këtu Allahu na drejtohet dhe na tregon se ka një grup që nuk besojnë Allahun tamam sikur që duhet, që mohojnë. Kush janë ata? Ata janë gjithë pa besimtarët sikur që janë ateistët e kohës sodit, sikur që janë të krishterët, sikur që janë qifutët, sikur që janë
fejat e ndryshme të shpikona budizmi, edhe të ngjajshme sikur ajo, sikur që janë fejat e ndryshme tjera që do thotë ato gjithë që e urrejnë fejnë tonë. Sepse Allah subhanahu wa ta'ala nuk pranon fej përvec se fejës të cilët e ka zbrit në përmjet Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Por, këto që konsiderohen qafira, i dim me emna. A mundet të thojmi për Firaunin se s'ka qenë qafir? Jo, jemi kret një mendimit sa i ka qenë qafir se Allah Gjeleshanu e ka konsideru jo besimtare, ka muhu Zotin me forës dhe me kryelartësi. Tjetri e ka muhu Zotin, kinë se shumë din, tjetri nuk ka desht në dëgjoje për tiranve që historia i ka përshkru, si kur që është prej mushrikëve të Mekës, Ebu Lehebi, Ebu Gjehli, janë të garantu me gjehenem edhe me kufër. Amen, në kohën tonë sot, ka qafira modern, që do të thotëm që kafir, nëse e përkëthim bukfalish vlazni, mos ju vine shumë tingull i rondë, mohues. Kafir do më thonë, aj që e mohon, diçka nga feja. Por, a ka prej muslimanve që den nga feja, që e prish fjallin la ilaha illallah, që nuk janë musliman, ka. Ata janë vlazni që shumë ulema kanë bo shkrime edhe për me ja u shpjegu njerëzve që mos binë në të pika që mund të prishin fejnë e tyre. Amën për fatkeq, në kohën e sodet, ignoranca është tepër e madhe edhe kemi pika që bën vaki për e muslimanve bije në të pika edhe e prishin fejnë e tyre. Bëjnë kufër, e nëse bëjnë kufër, vlazni është problem që depërtojnë e vërtetën zemrën e tyre, se zemrë atyre vdes, zemrë atyre vulloset, shqyqimi atyre vulloset, ndëgjimi atyre vulloset, si kur që e pam në jetin që e recitum para josh. Por, është interesant, ti cekim se dysa gjanot të cilët, banva ki nëse i punon njeriu e prish fjallën, La ilaha illallah edhe e prish islamin e tina. Do thote me një fjalë hin në islam, ka me një fjalë banvaki del edhe nga islami. Për atë vlazni, hapni zemrat, veshët e zemrës dhe ndëgjoni me vëmendje se cilat janë ato vepra të cilat njerin e nxerrin nga feja Allahu Gjeleshanu. E prishin fjalën la ilaha illallah. Bëhet mohues ose bëhet kafir, nëse e punon njënën për këtyre veprave. E para, prej atyne është vllazni, ulema që e kanë redit është shirku. Ti bëhet shok Allahut subhanahu wa ta'ala në adhurim. Do thote, ti të adhërosh dekonin jashtë Allahut. Ti të adhërosh fotografin. Ti të adhërosh mbretin. Ti të adhërosh hamendjen. Ti të adhërësh shejtanin, ti të adhërësh parën, ka që shqitë zotë në modernësat, që banvakia adhëron dhe kush. Të më e kanë marën për zotë, jashtë Allah Gjeleshanu, do thotë e i tutet ma të e përse Allahut. Shpreson të aj ma të e përse prej Allahut. E donë atë ma të e përse Allahun. Do thotë e krahasan, dekonin me Allahun bashkarisht. Banvaki për i ty në ka që i thët, unë e pope edhe besaj se Allah këtë e ka kryo, ma ka deku që i ka ndihmu Zotit, në kryem, në sundim, pope Allah e sundan tokën qëllën, ama ka deku që baraz është me ta që i ndihman, si kur që i besojnë krishterët, si kur që i besojnë edhe fejat e ndryshme, si kur që i besojnë këta batinije, duruz, se ka për 4 sahabet të pejgamberit, me gjitha lirë dhe lana të thonjë se njën e mba qilin, qitre e mba këtë qitre. Këta janë gjana të thote që i bën shirkë Allah të në krijim, në sundim. Dekush në adhërim, të thote shkon e adhëran vorin, vend Allah të subhanu vëtara. E qiki, i cili e banki dhevej për vlasni, qiki që i lutë dhe kuj tjetër, jashtë Allah të subhanu vëtara, që me Allahun e krahasan në adhërim, dine se i ka bo shirkë Allahot subhanahu wa ta'ala. E Allahot për këtë thot, në Kur'an,
إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ. Me të vërtet, Allahu subhanu wa ta'ala thot nuk ja fal ati i cili ka bo shirk Allahut, i ka bo shok në adhurim, dhe tjerve kujt dan Allahu ja fal. Dhe në qëfar mëkatit kishe bo jashtë të shirkut edhe kufrit, ban Allahu subhanu wa ta'ala vaki që ta falen me mëshiren e ti. Po ashtë të thot në Kur'an, innehu me yushrik billahi faqad harram Allahu alaihi l'jannah, وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارَ. Ai i cili ka bo shok Allahut, ai e meriton zjarrin e xhehenemit, e meriton dënimin e Allahut, dhe se ai do të jetë në zjarr të xhehenemit. Thot dhe s'ka me pas shpëtim asnjëherë nga zjarri i xhehenemit. Do thotë vllazni, e para vepër, prej veprave që ta prish Islamin, që të qënë edhe të muhysh gjithë shka që ka Allahu e ka zbrit në tokë, që konsideron të jafirat më të mdhej, ata që i bën shok Allahut, në adhurim, krijim, sundim, në emrat të bukura, cilësit e Allahut Gjeleshanu, edhe në gjajshme si kur këto. Do thote duhet pa tjetër, që të largëm kitë vese, që të konsiderojmë vetën musliman, e mos të konsiderojmë muhues. Pastaj, vllazni, e dyta është, Nëse Allahu Gjeleshanuhu ndërmjetëson me diçka, tu mendu se po, Allahu është meritor për çdo send, aman na dëshkojmë në përmjet që këti drunit e Allahu, në përmjet këti vorët e Allahu, edhe kjo është një loj shirku. Por pak është ma, aja ke ma direkte, do të thotë tamam si kur Zotë e ke marrë dekonin, a kjo është me ndërmjetësu të Zotë. A ka kësin ti pasat? Te muslimanët ka. Shemull dervishët e adhërojnë Allahut në përmjet teqeve. Afron të Allah në përmjet teqeve. A kja i gjan, ajo që ka qenë kohën e Nuhit a.s. Kja i gjan, ajo që ka e kanë botën kohën e pejgamberit s.a.s. 360 zotë, në kur i kanë pytë, pse i adhëroni ju këta? Thot, na e dimi se Allah ka kriju qilën edhe tokën, na e besojmë Zotin e vërtetë, aman, duhet me ndërmjetësu të Allah, se këta njerëzit mirë janë, o zalate, këta janë dysa njerëz të mirë, që kanë qenë dekur para Nuhit a.s. Dhe popët që kanë ardhë pas, shejtani ju ka bo vezvese, ju ka thonë, a di qëfar njerëzit mirë ishin këta, ta kanë qenë me peshë në mesin e juj, të pse nuk i botë ju diçka që ti përkujtoni, edhe ti manifestoni të boni fest për ata njerëz. E qka bon, ata i kanë vizatu në formë të vizatimit, edhe saherë që i kanë deshti rikujtojnë, i kanë po vizatimet e tyne. Pastaj shejtani ju banë gjeneratës qeter vese, të pse nuk i shëndruet në ngurë edhe të afrojt e Zotin a përimet këtyne. U kanë dërmjecu për të Allahu në përmjet këtyne, atërës dulën nga feja, e muhuën fejnë e postërt të Ademit a.s. që 1000 vjetë në mes Ademit edhe Nuhit, do më ka një periud që këtu kanë deviju njerëzit edhe atërës e qëjnë Nuhun a.s. mën për këtë shkak se ata janë muhues, nuk janë musliman. Do më thonë, ata që ndërmjecojnë, a më parë ndërmjecimi i kohës sotit lëzni është, sidomos që ata, kjo është, do t'i thamë dosenet që ka, me të vërtet të na po bohë, shumë, në 15 vjetë nuk ka fmi, e kur ka një lacina për doktorat e ndryshëm, atëheres dhe kush i thotë, pa pse be nuk shko na për hoxalar, neshtë do të bëtë sebeb, filani u ka bëtë sebeb të fulani, e kur shkon të fulani, a i vërtet gjingji ka ndo, qëfar hoxë, me emnin hoxë janë gjesin, gjingjit nuk janë hoxalar, të në shejtana. Por që e shkojnë të gjingjia, e gjingjia thëtë, po, ti i e kitë lidhët, thëtë së në bëjsh t'i fmi. Aman për me të zgjithë që të bëjsh fmi, merë një kurban, afroho të zoti, aman preje për hirtë fulanit. Shkojnë të filan vore, ose merë një qafk, afroho të zoti, me që këtë. Me këtë qafkën, Allah Gjeleshanu, thëtë ka me të që fmi, para me ndo si jasë bukoran. Kjo shëjtanë,
Ky den nga feja Allahu Xhelashan. Ky e ka prish fjalën La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kush ndërmjetëson vllaznin këtë mënyrë ose shkon të lutet, unë e kam ndodhur me një vend nohër. E kanë një teçë nohër atje. Unë isha I ri edhe nuk e dishëm ku janë xhamit, nuk e atëherës në atë kohë nuk e dishëm ti ka teçë në realitet. Sepse kur një herë s'ka bo vakit shof, edhe shkova në pazar për me shit diçka te pazar, afër pazarit të shajë xhamit. Kur u erdhë koha e drekës, shkova ta fali drekën. Mu do kësi dalash, vishin njerëzit bëshin do aty, shtishin dhe pare dhe shkoshin. A une e pa ta ndëgju, një legjerat, ishëm atëherës 14 vjetë, para mendoni, që qërë gjesti kam bo, edhe ka pas mucit që të hatë që tek shumë, në gjami. Hina aty, ishëm shtishin para, une e pa ta ndëgju që zban me I lutë të vorët. Edhe parët, shtin gjami, ajo të baba teqë, të baba shë aty, ti marë atë parët, I kishte një zilin e madh kapë e morë, unë e mbyllat, pare për mos më shti. Vishin njerëzit të që diqen, ne është të thoi ke baba shë e kam shëjlë, nuk do të më shti, e ma bëshin apet doa të dvorë. Qërë doa, kujt I ban doa? Nëse I ban të vdeknit, ndërmjetësu është të Allahu, sa ajo është insan I mirë, është e vlija, e ke prish fejnë Allahu Gjeleshanu. Zban me ndërmjetësu vlazni në përmjet njerëzve të mirë, as në përmjet pejgamberve të Zotit në sevdes. Lutë Allahun që të në takoje me pejgamber të Allahut. I vdekni nuk ka kompetenca të Zotit. Dhe se Allahun ndërmjetësimin e ka ndalur repsisht. Do më thonë e prish fenë nëse dekush, do më thonë ndërmjetëson të Allahut Gjeleshanu me diçka. Qka është e prish fenë se ti I lutësh këti dvdeknit, apo njeriu të mirë duke respektu njeriu në mirë edhe të thuj se da afruam të Allah në primjeti. O vloj dashur, Allahu është meritor për lutjet, a ti do t'i drejton. Allahu është meritor që ti tutemi, a ti do t'kemi frik. Ska jashtë Allah. E kush afruat të Allahu me frik respekt, kush afruat të Allah Gjeleshanu me adhërim dajtina, direkt, dine se aj nuk ka brenga në këtë botë. Ama nëse ti nuk afrosh të Allah, aptan edhe afrosh në përmjet dekujna, dije se ti nuk mundesh tjetu shrahat në dunjo se piket krijesave ju ke dhonë kompetencat Zotit. I ke dhonë kompetencat Allah Gjeleshanu. Në një prej veprave që mund të ta prish e fejnë Allah Gjeleshanu, është që ndërmjetësysh dhe ndërmjetësysh të Allah Gjeleshanu me lutje, me frigë, duke mendu se ata mund të të japin diçka, se ata janë të mirë dhe çka ta lutish ata, ai të lutë se Allahun. Këta vllazni është dervishizëm. Kjo është shiizëm. Këta shiat e bëjnë kët, dervishat e bëjnë kët, sofit, domethënë që adhurojn, I thonë kuburie, që adhurojn vorrat, largoni pikë këtyre veseve se kjo ky gjest ta prish edhe fenë e Allahut subhanahu wa taala. Gjesti tjetër, vepra tjetër që ta prish edhe del nga feja Allahu xhaleshanu është vlazni, kusht nuk I ban kafirat qafir. Edhe dysa e keq kuptojnë, duhet pak me undal. Kusht nuk I ban qafirat qafir, ajo është qafir. Jo për ata meselet që janë dyshimta që ulemat kanë polemik. Folet për ata që kanë qarta. Sikur, a ban me dyshu për Firaunin? A ban me dyshu për Ebu Lehebin? A ban me dyshu për Shejtanin? Që janë argumente direkte për ata, a ban me dyshu për krishterët, se ka musliman, thot, ka me hi në gjennet të krishterë, shumë I mirë. Na, që një njerëzore mund të respektojmë, mund tjetë I mirë, I butë, ama në qafir I butë është, por në dënjo respektohet, ama në gjennet kursin, e ka prish vend, sepse I ka bo shirkë Allahot, sepse fotografin a adhëron vend Allahot, Allahot I thot qika, ka zoti për me lachet, djallë ka zoti për isën alesërëm, dysa isën e kanë bëzë zotë, qarë zoti ata besin, ata besin fotografi vlasni, ata besin treshin, tre zotë në për një zotë, vlasni, këta nuk ban të dyshysh në kufrin atyne, duke thonë se ban me I respektu dere sa je e ki kujshi, si lu mirti, je musliman, ama na kanë fejnë e drejt, nuk e kanë se Allahu, pse qaj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, sepse devijoj feja e pastërt e Isës alaihi wasallam, dhe krishterët I thirrim në fejnë e pastërt,
Fene Isës a.s. i thirën. Se ketë pejgamber të Allah, prej Ademit a.s. deri të Muhammedi s.a.s. 124.000 pejgamber kanë ardhën me një qëllim, që të thonë adhërone Allahun ja, dhe mos i boni shirk atina, dhe bohi njerës të devoqëm tokë. Për që kitë kanë ardhë, me adhëru Allahun ja, që është krijues, njën krijim, njën sëndim, regullim, që kitë do të me adhëru, edhe për kitë edhe kanë ardhë pejgamber të Allahut. E që këtë për këta qafirat, për këta dëmën muhusit të vërtetës, për këta njerës, nuk ban me dyshu, për që fotët, nuk ban me dyshu, se Zoti ka konsideru kafira. Edhe ka prej tyne që janë diku, nuk foli, në thojza, a janë musliman, as janë këta tonët, që e thojnë këtë fjale, këton. Jo, gabim thot e ki, thot unë e jetoj, edhe ata bëjnë mirë, nuk ma merë mendja që nuk hinë gjenet, e që kështu thot, plot burra në poroda indien, kështu. Lazni, ata që ka direkt fakte dhe argument që ata janë qafira, ateistët, ateisti nuk beson kur një sen? Si, ateist musliman, krishter musliman, jehudi musliman, ku ke pobe jehudi musliman? Ska jehudi musliman, o vlazni, ska ateist musliman, komunist ama musliman, demokrat ama musliman, ska, musliman u shket diçka, demokrat u shket diçka, valla unë jam demokrat, qërë demokrati je? Duma unë besoj lirin e plot, cilën lirin e plot? Ti shkelit të ketë normat e Zotit, alkoholi është halal, zinaja është halal, lufta kundër muslimanve në emër të islamit, halal. Kja është demokraci. Komunizmi, as gjami, as kish. Kja është fe vlazni. Këta nuk janë fe tona. Qka na imponohet, nuk janë tonat. Allah ka zbrit sistemin e vetë që duhet ta dujmë edhe ta respektojmë. A pëtan, edhe krejt këta izmat, konsiderohen jo të fejës tonë, Allah si pranon. E krejt këta fejët që janë tjera, janë jo fejë e jonë. E që ata vlazni do të thojmë se ata nuk janë besimtarë. Cilët nuk janë besimtarë? Gjithë ato që Allah ka folë me fakte direkte. A jo në ato fakte që ka polemikë, mos nxitoni. Kush bindet për një mesele, nuk ka nevojë të ej, për ti se bone këtë unë të bajtë ty që, nuk ka, në islam nuk ka të nxitojshti. Ama në realitet, ato popet që ka folë Allah se janë mushrikin, për Firaunin edhe, Buleheben, Bujelin edhe, kret, jo besimtarët, si kur që janë krishterët, që i fotët edhe, kret ateistët, faktikish ata na e kemi farz që ta bëjmë kufër. Ata nuk janë muslima. Ata janë muhues të vërtetës. Gjithë ata që e urejnë kitë Kur'an, edhe që nuk e pranojnë kitë Kur'an, dine se ata nuk janë që e pranojnë islamin. Që këta njerës që i arsyetojnë, thënë, hape se edhe këta janë të mirë, edhe shumë zemrën e mirë, si kur u bo polemike madhe me nënën Teresë. Dr. Shefketi Dela, aftan po folën, aftan a ka me hinë gjenet nënën Teresë, se shumë të mirë a ka bon. Aftan. Shqiptarëve po ja imponojnë dysa personalitete, gjatë që në basë 2-300 vjetëve thonë se kjo në Kosovë ka kontribu edhe në Macedonia e Shqipni, a ja e ka po Shqipnin e madhe. Që kitë në kanë imponu, aja se ka dita Shqipën, as ka qenë kur njëherë në trojë tona, këtanë po që në imponun, e të shtje e pysin, a është në Terezë muslimana, në kush muslimana, da inë në gjenet, a nuk da inë në gjenet, kësin më abete, vlazni, kush nuk e ka fen e pasër, nuk hinë gjenet. Pranoj e fejnë, kje me hinë gjenet. Fejnë e Allah që e ka zbrit. Ska gjenet. A emnin Allah të angre, ke qenë bujare. Allah të ka bo këtë bodën, të kanë bo të shenjt në dunjo. Kish kanë me mbarun për ty. Pse? Shenjteria të tjerët eksiston, jo, dy qarpunet madhe ka bo. Aman, të musliman nuk ka shenjteri. Të musliman me punu në dunjo, edhe për dunjo në Allah të ajep hisën dunjo. Emni ka me të shkuj madhë. Valla ka punu shumë i bravo si kaft. Të Allah, veç për hirë të Allah, në emër të Allah, fene pasër të Allah, sprana në Allah tjetër. Do më thonë, a këto tjerët që nuk janë me Allah, do më thonë, duhet në të konsiderëm jo besimtar, edhe kush i arsjeton. Do më thonë, thotë, se rruga e tyne është e drejt, aman edhe jona e drejt, i krahason.
Të të nëjna musliman, aman edhe ata janë krishter, edhe ata janë, do më thonë ateiste, edhe ata kanë mirë. A banë me thonë që kështë? Jo, del nga feja Allah, gjeleshan Allah. Ska mirë ata këta, feja Allah të është e mirë, tjetër e mirë. Po ashtu, lazni, kush beson se rruga e pejgamberit nuk përshtatet për kohën e sodit. Rruga e pejgamberit nuk është më e mirë se rruga e demokracisë. Rruga e pejgamberit nuk është më e mirë se sistemet e sodit. Jeta e sodit. Koha e sodit. E, ho, që kanë dru koha. E keni vërru disa? Nuk është aja koha mo. Aftan me shamia, me namaz, me send. Ka njerës që kështu mendojnë. Muslimani thonë vetës. A i njoni që i mendojnë se kush, që mendon se jeta e sodit është më mirë, edhe më arsyetueshme, se feja Allahut, se rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai e ka prish fjalën la ilaha illallah, u e ka mohu të vërtetën, mohues, prej atyre që Zoti ju ka mbyll syt, edhe veshët edhe zemrën që mos kuptojnë. Ato kanë sy, lahum kulubun la yafqahuna biha, ato kanë zemra që nuk mendojnë me ata, thot walahum ajunun la jepsirun e biha, ata kanë sy që nuk shofin me ata sy, ata nuk e shofin realitetin, sepse Allahut ka kriju, i e një qenie me afat caktum, këtu fillon edhe këtu mbaron, ata në t'jen sprov, a do t'jesh i mirë, as do t'jesh i mirë, a do t'besush, a do t'bësh kufur, a do t'muhysh, t'jen botën e sprovave dhe je i lirë, por në t'ka duish, ama me besu, jashta, udhëzimit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se ka një udhëzim në bas kohës pejgamberit, ma i mirë se udhëzimi pejgamberit, ajë do thote e ka mohu atë që e ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu vlazni, kush urren, do më thonë atje të mendysh se ka dhe një sistem sikur i pejgamberit, ama këtu kush e urren diçka, shemull kret e pranajnë fe, ama 5 herë në dit, me u falë, ose kret ama alkoholi haram, kret ama kamata haram, kret i pranoj, ama shamian kitë ko, kret, ta refuzoje diçka nga feja Allah Gjëshanu. Ai mohues është, sidomos nga ato që duhet i dim, nga obligimet, edhe nga faktet e qarta, me mohu nga faktet e qarta, edhe obligimet vlazni, dine se nuk është musliman, ai ka mohu diçka nga feja Allah. Edhe qoftë edhe një pjesë të vogël të fes tonë, që është obligim, që do të adim, atë që e ka zbrit Allahun liber, atë që e ka tregu të pejgambere sallallahu alaihi wasallam, zban të urreshti diçka që ka është e fes, edhe me nuk qenë praktikues, su ne ban, ma mirë haram e di, haram e pi, se sa ta bëshin kërë, pleqët për para të shën, dere sa se kebo, in qarë, do më thonë të alaj e musliman, aftën, pse? Se vërteta është ashtu vllazni. Do thotë, nëse ti një person je që nuk e refuzon, e beson se e ka zbrit Allahu xhënë, edhe me nuk qenë praktikues, dine se ti ala je një musliman i dobët. Ama nëse je praktikues, je muslimani me dobishmëri më të madhe në tokë. E që ky person që urren diçka nga feja Allahu xhënë, ai vetëm se ka bo kufër. Allah gjëshanë Kur'an ka thonë, dhalike bi ennehum kerihu ma enzal Allah, fa ahbeta amaluhum. E këto ishin një popullet që u rejten atë që e ka zbrit Allahu, dhe Allahu ju ka asgjësu kërit punët e tyra. Nëmën, këtë punët ju ka prishën, që ka i kanë bo për para. Për atë lasni, gjdo kush prej nesh duhet maksimum të rumi pi u rejtjes vetë. Kur të thohet dhe një mesele, pa qofte edhe shumë e vogën, mas në gjitoni, thoni, nuk është ashtu. Mas në gjitoni, kjo është halal, kjo është haram, se feja nuk është që ka të të vinë në mend, aftan edhe kjo është. Para mendoni, njoni prej hoxalarve, kam shërbime një gjami këto afer, e kam për të, më vinë keqë a vëllën të thonë, a man që një hoxatë, ku kuhin lojnë e talis të fejës, edhe për dëvija e kusht për kushtëve që e prish fin. Hoxha, tu shpjegu një një kapitun, hoxha, ka dysa prej gravet muslimanve që i vënojnë një kabin, përqën,
Perçet e shqiptarët ka qenë deri friko vllazni. Shumica e nanave tona kanë bajtën perçe. E kanë hekën ko, tita e ka botën, aftën që ta hekin perçen pi vendeve tona. Edhe shumë hoxhallar janë bytën. Shumë musliman kanë shku në burg për punën e perçes. Para mendo. Pa nese, a u sunet, a u shfarës, delojmë që u sunet, mas pakte. A më në hoxha del e pitën, le e thët aja se egziston, thët kur kun fej, thët edhe ata që vishën kështu mbajnë drogë, mbajnë kitë, mbajnë natë. A pëton, e u rrenë, nisen qka është e fesë. Tjetri, hoxh del, hoxhi thët vetës, thët ka dalë disa tri që i besën, Allah në kanë bo me liftë. Allah subhanahu ta'ala, nuk cilësot si na merë mendja neve, vlazni. Allahu, qka ka cilësu vetën Kurane dhe në sunet pejgamberit? Do të besojmë? Ajo ti talësh me hadithet e pejgamberit. Se nuk thojmë i na, Allahu zbret qilën e parë, pjesën e tretë të natës, dhe thot, a ka dekush që i lutet, unë tja pranaj lutje në tina, a ka dekush që i kërkon falje, unë ta falje ata. Allahu thot, nuk thëm une, hadith këtë si është? Hoxhadel, qëtëri prej hoxhalarve e kam dëgju, unë e folit e hoxhalarve, a nuk bëhet të gjemati pytje, sa tu bëhë biset, së më merë mendja mu ke hoxhë. Plot kina musliman kështu, ti u rejnët qka e ka zbrit zoti, kini frikë Allahun, kur ta folni një fjalë për qëshën e halalit haramit, edhe o shfarza nuk u shfarz. Kini frikë Allahun, feja Allah e ka zbrit, që ta mësojmë vlazni, edhe kur nuk e din, duhet njerë me ndëgju ose me e ledzu mas pakti. Aftan masandaj ta folish, ta tjesh i bindët në ta. Par kisha me thonë, kur ti ndëgjoni dhe një fjalë, që i komentojnë dhe kush me te vile, dhe më thonë me komentime të ndryshme, më nëzitoni se a i boni kufër. Jo, dhe pytni, a është fjala kufër që e ka folë aja po jo. Unë desha thamë se ka dhe kush talet me në mënyrë që zdojtë. Një unë i thotë, e kam, qka është dy satëri kanë dalën po e levizin gishtin, falni, si kur i jemi, kështu vallahi hoç, kështu ndërs në xhami po e kallzon afton. Afton hadithi pejgamberit është ajo. Vallahi bileten barrina që dekush tallet me fenë Allah. Mohon diçka çka është e fesë. Abe mos e moha dhe me nuk e praktiku. Se hin në çkallën e keqe. Pa marr parasysh vllazni, kur ta shihni një punë, pa e ditë mirë, s'ka nevojë ta apësh fetva për ata. Kur ta ndjoni një fjalë të kufrit, pa e ditë mirë, a u shkufër, a nuk u shkufër, mas hinë bisedush me ata. Derë ta ditë ta mësush mirë, edhe ta për shfetë fapër. Do më thonë, një prej gjanave, që mund të nëzirën nga feja Allahot, aftan që konsiderosh mohues, prej atyre që i cekam surat e lbekara, është që, do më thonë, ta mohësh diçka nga feja Allahot, nga farzët, edhe nga ajo që duhet dihet nga muslimanët, edhe aje edhe pse nuk e din, pa elhamdullat që Allah ka zbritën, Kur'anin, Allah ka që pejgamber, nuk në kalon pa në shpjegu ata, nëse ju nuk e dini, Allah ka që hoxhallar, po ju shpjeguin këtë gjana, pyt një hoxhallar, mëso një fen, praktikon një fen, dhe ka edhe dysa gjana tjera që nxerën nga feja, bidh një lahi a zëvegjel, dersin e arshum, do më thonë jemi në komentin, surat e lbakara, dy ajetet që kanë bënë me muhusit, me kufrin, edhe pas taj, si ti sosim këta dy ajete, do të shkojmë të munafikët. Dhe shofim se për munafikët Allahu ka gjant ka fol më shumë sepse me të vërtet munafikët janë më të rrezikshëm se qafirët. Me të qafirët ka fol vetëm dy ajete surat al-Bekare, domthon kur e ka fillu, a nuk ka fol më tepër se ata janë qartë. E dimi se ata janë mohues, edhe dimi se ata e kanë fenë vet na kena fenë ton. Aman për munafikët herë me ne, e herë me ata, herë kështu e herë ashtu, shumë ftyra kanë, a ata në nasën i marrin vesht, për atë do t'i kuptojmë se kush janë edhe kush konsideron munafika, për para se ta përfundojmë ligjeratën se cilat vepra në nxjerrin nga feja Allahut subhanahu wa taala. Wa aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.